Regulimi i rrugës Prishtinë-Mitrovicë, përveç se është duke u bërë ndërtimi pafund, po ashtu është bërë edhe problematik për banorët e fshatrave përreth me projektimin e kësaj rruge. Çështja konkrete ka të bëjë me unazën e urës dhe infrastrukturën përcjellëse tek fshati Lum i Madh dhe Stanovc. Banorët e këtyre fshatrave ndjen të rrezikuar nga projektimi i tillë që i është bërë rregullimit të infrastrukturës përcjellëse të rrugës, e cila është në ndërtim e sipër. Ministër, kush i ka referuar Ministrisë së Infrastrukturës për zhvendosjen e stacionit të autobusëve që është në shërbim të këtyre dy fshatrave nën kalimit, i cili është bart më shumë se 100 metra nga udhkryqi, dhe pse janë duke u bllokuar punimet në unazën e rrugës së rrugës në fjalë? E nderuar deputete, të nderuar deputet, i kuptoj shqetësimet e juaja dhe të deputetëve tjerë të asaj zone, të cilët edhe në kontakte direkte me mua janë interesuar për progresin e punimeve në rrugën për Mitrovicë. Punimet në këtë projekt, zgjerimi i rrugës M2 sektori Milloshev Lum i Madh, janë duke realizuar sipas projektit kryesor të hartuar nga kompania Art Design në maj të vitit 2011. Sipas këtij projekti, në tërë gjatësinë prej 2860 metra, të këti segmenti kemi tre nën kalimet të këmsorve me të njëtat parametra, dy në stanos të poshtëm që janë të përfunduara dhe një nën kalim në stanosin e aprëm Lum i Madh i cili është i pa përfunduar. Po ashtu si pas këti projekti në papërsi të vendbanimeve, është para po stacioni autobusve në gjitur me nën kalimet e këmsorve në mënyrë që të mundësoj qarkullimi sigur të këmsorve nga njëri drejtimi rrugës në drejtimin tjetër. Duhet të theksohet se punimet në realizimin e këti projekti, që prej fillimi janë përcjellë me probleme shumë të apronësore juridike, por edhe me kërkesa të banorëve për ndryshime në projekt. Ndër këto kërkesa ka qenë edhe ajo për ndryshimin e lokacionit të nënkalimit të këmsorve dhe stacionit të autobusëve në Stanos të Madh. Kostoja e tërësishme vetëm e këtij nënkalimi është 72.500 euro. Grupet punuese, përcaktuara për shqyrtimin dhe vlerësimin e këtyre kërkesave, kanë tentuar të bënë zgjidhje në lidhje me ndryshimin e lokacionit të nënkalimit, por nuk kanë hasur mirëkuptim nga një pjesë tjetër e banorëve, të cilët asnjëherë nuk e kanë lejuar ndryshimin e lokacionit të nënkalimit. Po ashtu përmes vizitave në teren, nga stafi i të gjitha niveleve të ministrisë, me përkraje edhe nga komuna e Vushtrisë, në mënyrë të vazhdueshme ka pasur përpjekje që të bëjë zgjidhje rreth të nënkalimit, kurse takimi i fundit është bërë dje në ministri. Por kërkesa e një pjesë të banorëve për ndërrimin e vendit të nënkalimit është e papranueshme, duke marrë parasysh afërsinë prej udhkryqit, si dhe koston e deritashme të atij ndërtimi, që është 42.050 euro. Unë nuk kam të drejtë ligjore të urdhëroj rënimin e një objekti cili tani më është kryer afër 60% në përputhje me projektin e kontraktuar dhe të filloj ndërtimin e një nënkalimi të ri sipas propozimeve prapë të një pjesë të banorëve. Sa i përket stacionit të autobusëve, në këtë lokacion projekti ka ndjek arsyen logjike që të jetë ngjitur me nënkalimin për këmsor në mënyrë që të mundësohet qarkullimi i sigurt i këmsorëve. Punimet në unazën e urës, nëse mendohet në rrugën lidhëse të kësaj unaze, në kalimit të madh të automjeteve në Lum të Madh, janë në vazhdim të sipër, ndërsa në pjesën e rrugës kryesore të kësaj të kjo unazë, në kalimit të automjeteve, punimet janë ndërprerë nga banorët për shkak të ankesave të tyre në vendimet përfundimtare për shpënsim, përkundër asaj se nga ana e qeverisë janë përfunduar të gjitha procedurat. Më lejoni që në fund t'ju drejtojmë në lutje qytetarëve të asaj ane që mos pengojnë realizimin e këtij projekti të rëndësishëm, stërgjatja e cilit po shkakton shqetësime të gjithë qytetarët që kalojnë nëpër këtë rrugë, kurse bizneseve po shkaktojnë dëme të mëdha. Unë ju siguroj që zyrtarët e ministrisë janë të përkushtuar që pas përfundimit të punimeve t'i adresojnë të gjitha shqetësimet atyre qytetarëve për kyçe në rrugë apo rehabilitimin e nënkalimeve aktuale për automjetet. Faleminderit. Zoti Ministër, mund tjetë arsye logjike që stacioni tjetë afër në nënkalimit, po është komplete pa logjikshme që edhe në nënkalimi, edhe stacioni ndodhen midis orave, larkë për shtëpive, ku banorët e asaj ane duhet të ecin me qinda metra shkojnë dhe i të stacioni. Stacioni cili ka qenë, deri më tani ka qenë stacion që prej viteve 60-ta, në vendin ku ka frekuentim më të madhë të njerëzve. Si do qovë, pytja ime tjetër ka të bëj me shpronësimet në këtë pjesë që ju përmendet. Në drejtimin prej Prishtinës për Mitrovicë, pikrisht në këtë pjesë të rrugës për cilën po flasim, në anën e djathtë janë pronat private, ndërsa në anën e majtë ndodhen pronat shoqërore. Kur është bërë zgjerimi kësaj rruge, është zgjeruar në anën e majtë, do më thonë duke shpronësuar prona private, të cilat janë të kushtueshme për buxhetin e Kosovës. Dhe pyetja ime në këtë rast ka të bëjë me atë se a keni ndërmarrë ndonjë hap
Çet fillohet me hetime, pse është bërë shpërnsimi pronave private të cilat e dëmtojnë shumë më shumë buxhetin e Kosovës dhe nuk është shkuar në zgjedhjen që të zgjerohet rruga në anën ku ka pronë shoqërore. Pra keni ndërmarr diçka që të fillohet hetime për korrupsion lidhur me këtë pjesë të rrugës?